kam 20 vjet. Nëse rëzat, çfarë raport e shkeni të fundit? Nëse mund na përditësosh pak me shifrat, Altin, për sa i përket rasteve që fëmijët janë treguar të dhunshëm. Për sa i përket bulizmit, ose fakt, le të themi të gjitha format e dhunës, studimi i fundit për bulizmin ka qenë mos gabon vitin 2020, 2019-2020. Dhe ka qenë një studim shumë interesant. Pra, thuaj se një në mos gaboj o 4 o 5 fëmijë deklaronte që ishte viktimë e bulizim. Pra ishte i dhunuar nga një fëmijë tjetër. Se duhet ta kuptojmë pak edhe fjalën bulizëm. Shifra alarmante. Pa diskutim. Me raku im, nuk e kam të vërtetuar, por nga realiteti që shoh, kam një merak që kjo shifër nuk është më 20%, pra ajo mund të ketë vajtur sot edhe te 50%. Dhe e dyta që desha thosha ka të bëjë me faktin tjetër që djemt vendosen në role, sidomos adoleshentët, vendosen në role që jo të gjithë djemt janë rahat të jenë ato role. Dhe kur them në role, të thot në rolin e të rriturit, në rolin e le të themi aty mashkullit të fortë, në rolin e aty mashkullit që po ta godasësh, po ta fyesh, po ta shikosh, siç doli rasti i fundit, të godet, të vret. Si do ta rrëzojmë këtë tabun? Çfarë keqë më sheh? Si ta heqim të ta zhdukim nga qarkullimi në Shqipëri, se është nuk e di. Duhet të zhbëjmë dhe historinë. Duhet të heqim sytë nga balë, ka mundësi tjetër. Sa vrasje janë bërë, pse më shikon? E kemi diskutuar para dy ditësh, një takim shumë të gjerë me autoritetet, përfshirë e Ministrinë e Arsimit, se kuptohet, ata janë baza e të gjithë kësaj gjëje. Ne kemi nevojë të hymë në çdo klasë dhe t'i themi fëmijëve bashkë me prindrit, jo vetëm po bashkë me prindrit të tjerë aty në klasë. Dhe kemi nevojë që t'i themi të gjithëve e parë njëherë çfarë do thotë disiplinim pozitiv i fëmijës. Se fëmijët vinë me trauma, ka shumë fëmijë që e mbajnë të biçakun në njerë se kanë edhe babajnë që i dhunon nga mbrapa, që i shua në dru, apo i terrorizon, sepse ka familje të tëra që ndjenë në dhunën e babalarve të dhunëshëm dhe nuk dinë se çfarë të bëjnë. Kështu që ne kemi nevojë të ulemi me gjithë prindrit dhe t'ja shpegojmë këto gjëra. Çfarë rrezik... Jemi rritur të gjithë me një tërheqje veshi. Edhe lezoja të rrugë në përket ajo shapka e mamit nga duke lule. Turpi që kishim dhe prindit. Ka mënyra sa të duash, nuk ka lidhje fare as me tërheqjen e veshit, as me tërheqjen e fëmijës. Ka shumë mënyra për ta edukuar një fëmijë. Qemi rritëm në një familje normale. Ne vim një edukat tjetër. Fëmijët e sotëm edukohen me njëri tjetrin online shumë të tyre. Pra ato që i thonë prindit mu të duken tepër absurde. I duken demode. Demode, bravo. Prandaj ka nevojë që të kemi një dialog prindër, fëmijë, edhe ne si shoqëri, si komunitet, për t'i shpjeguar çfarë është demodeja, pra ajo që nuk shkon dhe çfarë është e vërteta. Një fëmijë, një adoleshent nuk duhet të ketë biçake fik me vete, a bris për kur. Momenti që ndjehesh i rrezikuar, duhet të raportosh, duhet të flasësh me një të rritur. Nuk mundet të dalësh ti zot vetës, se je fëmijë mbi të gjitha, dhe nuk ka rëndësi 14-15 apo 16 pra sa i rritur. Se pam edhe rastin 19 sot, 19 dhe 20 vjeç tek qyteti Studenti, kështu që duket sikur edhe rastet sa më shumë dëgjojnë edhe fliten, aq më shumë aktivizojnë në shoqëri. Ka shumë të drejtë Armini, po është një çik si ta mëson dhe babi në shtëpi Altin, një djali. Ka një fenomen që i quhet copycat. Sa më shumë vazhdojmë të diskutojmë këtë gjë, sa më shumë vazhdojmë të transmetojmë pamjet dhe diskutojmë mjetet, mundësia që të ndodhin krimet për afërta është e njohur edhe në botën sociale, psikologjike, ashtu edhe në botën juridike. E qartë, mirë.